Sigurisht që kjo luft ka krijuar shregullimet pa më huashme në treg. Por ato në Shqipëri janë bërë më të zeza se në çdo vend tjetër të Europës. Pse ne çdo situatë e vështirë na bëhet shumë herë me rëndë. Le të marrim epideminë e Covidit. Ishte botërore. Por në Shqipëri ajo mori jetë mbi 20.000 qytetarëve. Dhe qeveria mashtron me 3.400 në një kohë kur gjithë bota i thotë jo. Kanë qenë mbi 20.000. Nuk kishim ne një sistem, ja u themun ju, se unë jam mjek. Nuk ishe sistemi ynë i tillë sa ne të kishim këtë vdekshmëri. Jo kur në kurrës. I krahasueshëm me të Kosovës, i krahasueshëm me të Maqedonisë. Po pse ato nuk patën këtë vdekshmëri? Sepse politika e tyre, qëndrimi i tyre ndaj qytetarëve, të dashur miq, ishte pakrahasimisht më i njerëzishëm, më i dhimbshëm se sa në Shqipëri. Në Shqipëri bëj gjithçka që të mos shtrohesh në spitale. Në një kohë kur Shqipëria kishte shifrat më të larta, mbante në spitale 600, maksimumi 650 të smur, Kosova me 1 milion banor më pak, mbante në spitale 1.100 të smur. Dhe kjo ishte e faktur të dashur miq, se shtrimi pakson të mbron të jetët. Vendet tjera të zhvilluara patën krejt të parandësishme vdekshmërinë për shkak të kapacitetit, për shkak të shtrimeve. Shtrimeve masive. Kurse këtu urgjenca ushtrua në një lloj selektori, seleksionuesi, në të cilën i dënon të njerëzit po thuaj me vdekje duke i lanë në shtëpi pa mjekim. Çfarë ndodh tani? Çfarë ndodh tani? Tani qeveria kanë veshur lëkurën e qingjit dhe dalin në për dyqane ministrat me kryeministrin. Gjoja po merren me shpimet dhe qajnë halin të uj. Le t'i analizojmë pak. Duhet ta dini se energjia elektrike në Shqipëri ka koston më të ulët në Europë. Po pse ka koston më të ulët në Europë? Ja u them unë ju. Sepse prodhohet e tëra nga uj. Dhe se 2/3 e saj prodhohen nga hidrocentrale që e kanë zjerë vetën 10 herë me shpenzimet e bëra. Ska si lidhje me naftën, ska si lidhje me gazin në Shqipëri. Dhe me gjithate, çfarë bën? Çfarë bën? Krim të të mërshëm, ja u themun ju. Në vitin 2021, janë prodhuar në Shqipëri sa kur në historinë e këtij vendi fal hidrocentraleve të reja 8 miliardë e 900 milion kilovatore energji elektrike. Në një kohë kur konsumi tariforëve është gjithsej 5 miliardë e 300 milion. Mirë po, ne kemi dhe një specifik të madhe. Kemi një rezervë të madhe digash. Kaskade e Drinit përbën një rezervë të mrekullueshme. Dhe ja u them unë ju me datën 22 korrik. Kaskada ka qenë në lartësinë e saj më maksimale, madje të i kaluar pak, se nuk lejohoi. Çfarë bën këta? Çfarë bën?
shiten, hapen turbinat, nga firza gjen vades, shiten me 22 euro megavatin, në një kohë kur në treg shitej me 130 euro. Do thoni si u bë kjo. Po mor, ai që e bleu, e shiti prap me 130 euro, po këtë diferencën 88 euro, e ndau me ministrin, e ndau me kryeministrin, e ndau me drejtorin. Po s'ka vepër më kriminale. Dhe tani firza karar në fund fare. Po shkon drejt vdekjes. Në vend që të ruhej. Dhe me datë 27 shtator, ata kishin shpenzuar 29 metër lartësi. Zbraz kaskaden. Dhe tani e ka fajn lufta. Po cila luftë e ka fajn? E ka fajn vjedhja.